kandidatët republikanë për president përgatiten për një raund tjetër votimesh nesër, kësaj herë në Karolinën e Jugut. Sondazhet tregojnë Mitt Romney në krye, ndërkohë që Newt Gingrich është në ngritje. Shtetet e Bashkuara thonë se forcat e tyre ushtarake në rajonin e Gjirit Persik janë të përgatitura për të përgjigjur një kërcënimi që mund të vijë nga Irani. Në Park City të shtetit Utah u hap festivali I filmit Sundance. Për 11 ditë festivali do të paraqesë punimet e regjisorëve dhe aktorëve të kinemas së pavarur botërore. Vdiq në Kaliforni nga leukemia këngëtarja e muzikës blues Etta James, e njohur për këngën e viteve 60 Atlas. Ajo ishte 73 vjeç. Një zjarr në shtetin perëndimor të Nevadës shkatroi 20 shtëpi dhe detyroi mijëra njerëz të zhvendoseshin.